Tori policisë të Kosovës ka vizituar manastirin e Banjskës ku strehua grupi terrorist që sulmoi policinë e Kosovës, Gazmend Hoxha i shoqëruar edhe nga përfaqësues të tjerë të policisë së Kosovës ka inkurajuar policinë të kryej detyrat me qëllim që të krijojë një siguri më të madhe për të gjithë qytetarët. Pa dalim, policia e Kosovës është në krye të detyrës ka theksuar drejtori policisë, ndërkohë që tashmë ka përfunduar bastisja në për shtëpit dhe objektet për rreth fshatit Banjsk të Zveçanit, dy ditë pas përleshjeve të armatosura me një grup terrorist të shkumbeti vrar një punonjësi policisë. Qasja në këtë fshat, përveç për banorët e ti, ka qenë e bllokuar pasi grupi i maskuar dhe armatosur sulmoi policinë e Kosovës me 24 shtator. Grupi që fillimisht sulmoi policinë, e cila po tentonte të largonte një blokad nga rruga Ustrehua në manastirin e Banjskës, prej ku vazhdoi sulme ndaj policisë. Në krye të këtij grupi, sipas një videoje të shpërndarë nga ministri i Brendshëm i Kosovës, qëndron nën kryetari listës serbe Milan Radojčić. Lista serbe, partia që ka mbështetjen e Beogradit dhe as institucionet në Serbi nuk kanë reaguar lidhur me akuzat e Kosovës për përfshirjen e pretenduar të Radojčićit. Madje përkundrazi, gjatë ditës së sotme në Serbi do të jetë ditë zie për terroristët që humbën jetën në përleshje me policinë e Kosovës, e po kështu lista serbe ka njoftuar se serbet e Kosovës do të mbajnë 3 ditë zi. Policia e Kosovës ka njoftuar se deri më tani ka arrestuar 8 persona si të dyshuar për sulmin ndaj policisë në Banjsk të Zveçanit. Policia ka thënë se në manastir është gjetur edhe një helmet e policisë së Kosovës, e cila është marrë nga vendi i ngjarjes ku vrarë shteri Afrim Bunjaku. Policia ka deklaruar se njësitet policore në rrethanat e krijuara në zonën e fshatit Banjsk po qëndrojnë afër qytetarëve duke i ofruar atyre siguri dhe duke iu mundësuar e ofruar ndihmë sipas nevojave dhe kërkesave të banorëve. Ndërkohë një ditë më parë ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla në një intervistë për kolegen Sidorela Gjoni tha se armatimet e gjetura në manastir kapin vlerën e 5 milion eurove, ndërsa shtoi se armatimet janë të prodhimit të viteve 2021-2022.